flamurin e gjysmë shtiz. Në derën kryesore janë vendosur tufa me lule, madje dhe shënime. Një qytetar ndes qirin për shpirtrat e ikur. Masat e sigurisë janë shtuar. Është kjo panorama në selinë e ambasadës së Francës në vendin tonë. Ambasadori francez, deklaratën e tij për mediat e nis me këto fjalë. La France, Franca është në zi, Franca është në luftë, est en guerre. Ai deklaroi për mediat shqiptare gjatë një konference për shtyp se Shteti Islamik i ka hapur luftë Francës. Le temps, ku është për zi kombëtar, për dhimbje dhe për prehje shpirtërore. Por është qartë gjithashtu se Shteti Islamist i ka deklaruar luftë Francës. A déclaré la guerre à la France. Ambasadori francez shprehu mirënjohjen e tij autoriteteve shqiptare për mbështetjen që në momentet e para të akteve terroriste në Paris dhe të gjithë ata shqiptarë që u solidarizuan me Francën. I pyetur nga gazetarët nëse ka patur shqiptar midis viktimave, ambasadori u përgjigj: S'agissant des victimes, pour savoir que les victimes në këtë moment nuk kanë asnjë informacion në lidhje me këtë çështje. À ce moment, ambasadori francez lajmëroi se të hënën në orën 18 do të ketë një minutë heshtje në nderim të viktimave të Parisit në sheshin Skënderbej para Muzeut Kombëtar në Tiranë. Me dhimbjen e popullit francez është bashkuar dhe ambasadorja e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin. I want to express our condolences to French people. Ngushëllimet tona për popullin francez dhe Republikën Franceze. Në fakt ne kemi diskutuar sot nëse të merrnim apo jo pjesë në aktivitete publike për të respektuar viktimat e asaj ngjarje. Vendosa të mos e pezulloja pjesëmarrjen time në këtë aktivitet për të dhënë një mesazh të rëndësishëm. Librat janë në fakt një pjesë thelbësore e asaj që na bën ne të qytetëruar dhe duke festuar për librat dhe leximet, festojmë për lirinë. And by celebrating books and reading, we celebrate our freedom as well.